Dhe të gënjej si kur unë dua. Kur e vazhdon. Edhe kjo të shumë shumë të. Rogert, kjo është një dasmë në cilën nuk ban mu majtë fjalime. Nuk manë fjalime të kjo dasmë. Po jo pra, do maj fjalime si që ke unë me te. Jo. Edhe kur mos ta thojnë, do maj fjalime si që ke me te. Vjen keq për ty. Ty me t'ardhë keq për mu? Ti zëj venin tanë, vlla, se po ta zën ajo. Për finale. E di sa keq më Unë kam garantu në venin, o budall. Se të shof shumë të shqetësum. Shi venin tanë, jo marrë jam tu shqetësum për me kap gjanat bukra. I emocionum, i friksum. Qa ke e burr? Atë ditë 4 pikë. Ti duhet jesh i gëzum që ne të kemi ftu, të kemi bërë dhe gjitha të ftesë. Atë ditë para 4 ditëve gjys në mes Zhurs dhe Vërmicës. Mes? Zhurs dhe Vërmicës. Zhur, Zhur. Fshati Zhur. Para se me mrrit në Prizren. Aty e kena nalë ne. Ku më ka ndalu mu pra? Babi është i Prizrenit, mami është ka Prishtina, nuk është e Prizrenit mami. Po lëna ma janë fshatrat para se me shku në Prizren. Aty e kena nalë ne. Ka dash me ardhë në Prizren ky. Po mu s'kam qenë Prizren, o idiot. Qa kemi? Ma lej mu në dorë. Unë s'kam qenë Prizren. Po ty se qa po fjalimin tem. Ne të këshillum që të vish si turist dhe të blesh suxhuk Prizrenit. Por ti nuk e more këtë këshillë. Tani kemi ardhë ne me. E di ku është ndryshimi. Vllaun tem Prizren do marr nusen, kurse ti do marrësh suxhukun. Motrën Gjylamete dhe motrën Drane që e kena martum Martanesh. Qa ke ti me motrën? Ma le mu n'dorë. Ky ka hall, unë do marr nusen në Prizren, ti do marrësh suxhukun në Prizren. Edhe? Ku ndan këto në rahat. Shumë funny, Rogert. Faridere. Po nejse pra, unë këtë do them, Zhur dhe Vërmicë. Po s'ka lënë hiç anej. Po qa po duhet ty mër vlla si pa krijoj unë fantazin teme. Për fjalimin tem.